Po kjo është turmë, po çfarë bani mo? Po sikur të ishin votrat e juaja, çfarë do bani do t'i thrishit zvarrë. Po sikur të ishin vajzat e juaja, po do t'i thrishit zvarrë. Koni kundra atyre që ju japin urdhër të gabuar. Po si si mund ta bëni këtë gjë mo? Si s'kjo mo, vlla, keni keni familje mo, ej, ai keni familje ma, keni motra në shtëpi mo, ej. Çfarë bëni mo? Çfarë bën mo, i nderu, çfarë bën mo, ej, si shiko. Ka motrë bie ti brenda mo. E, po, shiko mo. E, po jam vajza mo, ej. Shiko, po shtur më kjo lloj provokimi mo. Çfarë bani mo vjellë? Do vi do vi për 100 çadra, do meti.